Edhe një herë mirëdita të gjithë dhe u rikthyem, jemi në transmetim të drejtë për drejtë, ky është edicioni informativ i orës 12. Ju njoh më një herë shkurtimisht me titujt kryesor. Paketa e qeverisë nuk bind studentët, mblidhen para kryeministrisë, ironizojnë nëpërmjet memeve deklaratat e kryeministrit Rama. Ekzekutoi ish bashkëshorte një vit më parë gjyqtaren Fildes Hafizi, prokuroria kërkon burg për jetë për Fadil Kasemin. Vritet në një atentat një 17 vjeçare në zonën e Laprakës në kryeqytet, nga të shtënat mbeti i plagosur një 23 vjeçar, me të cilin e mitura ndodhej në makinë. Policia identifikoi dhe shpalli në kërkim autorin. Presidenti Trump po deklaron nga Bagdadi se Shtetet e Bashkuara nuk do të tërheqin trupat nga Iraku. Çifti presidencial vizitoi bazën ushtarake amerikane në Irak mbrëmjen e Krishtlindjes. Pas testimit me sukses të armës hipersonike, presidenti rus Putin tha se sistemi i ri i mbrojtjes ruse do të nisë funksioni në vitin 2019. Kreu i Kremlinit e cilësoi armën si dhuratën më të bukur për vitin e ri. Inter mund Napoli në javën e 18 të Serie A, skuadra e Ancelottit nuk përfiton nga ndalesa e Juventusit. E ne do të vijojmë gjërësisht me materialet e përgatitura për edicionin e orës 12. Studentët kanë zgjedhur që t'i përgjigjen nëpërmjet memeve, vendimeve të kryeministrit Rama. Të mbledhur para kryeministrisë, studentët kanë organizuar një ekspozit me meme nëpërmjet të cilave shprehin hapur edhe pakënaqësitë për plotësimin e kërkesave të tyre. Ne shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Ornela Joti, e cila ndodhet pikërisht para kryeministrisë. Ornela, a është kjo një mënyrë refuzimi nga studentët e vendimeve të djeshme të qeverisë? Kanë zgjedhur të përgjigjen në gjuhën e artit kryeministrit Rama dhe për të refuzuar, le themi, vendimet e djeshme të qeverisë. Ata deklarojnë që po në gjuhën e tyre, më së shumti janë studentë Universitetit të Arteve, të cilët refuzojnë vendimet e njëtite më parë të qeverisë dhe nuk janë dakord. Çka do thotë sipas të rive që në 7 janar do dalin sërish në shesh, ashtu siç kanë dalë edhe ditë më parë, për të kërkuar plotësimin e kërkesave të tyre. Tashmë nuk janë vetëm 8 kërkesa, por janë 9, ku kanë shtuar edhe ato për arsimimin falas të aftësisë të studentëve me aftësi ndryshe. Mu them që kjo ekspozit ka simbolika të veçanta. Janë 99 pankarta, ku në çdo fragment të ekspozitës janë 9 pankarta me meme të ndryshme, të cilët studentët kanë përdorur gjatë protestës së tyre. Por gjithsesi, unë këtu kam një nga autorët, le themi, ose bashkëautorët e ekspozitës, i cili ka luajtur edhe me fjalën. Përshëndetje. Si titullohet ekspozita e sotme? Ekspozitën e kemi titulluar Pakart me pankart. Pakart është jo më shumë se sa vetë fjala pankart. Duke hequr nën, bëhet pakart. Pra, kemi për këtë loje fjalësh, duke u nisur nga vetë pankartat e kësaj ekspozite dhe kemi quajtur Pakart me pankart. Ju pak më parë më thatë që jeni piktor. Po, jam student që kam vazhduar studimet për art dhe dizajn. Nuk e keni mbaruar? Patjetër, tani kemi edhe pjesën e masterit që është për art dhe dizajn. Jeni një nga bashkëautorët e ekspozitës. Më thatë që simbolika është 99 dhe numri 9. Në fakt, fillesa është tek 9-ta. Ne kemi zgjedhur simbolikën e 9 kërkesave tona për të realizuar. Sigurisht, duke u përsëritur shumë 9-ta, kemi shkuar deri tek 99-ta për të kuptuar që në 99% ne jemi shumë të drejtë me kërkesat tona dhe do t'i realizojmë. 1% ja kemi lënë marzhin e gabimit qeverisë. Ornela, cilat janë hapët e mëtejshëm të studentëve? 9 është zgjedhur, siç e shikoni, në 9 kavaleta, 9 pankarta, 9 meme, janë diferencuar dhe janë bërë në një format më të madh. Çfarë do të bëni pas të sotmes dhe ndoshta edhe kur të mbarojnë pushimet pas 6 janarit? Shiko, ju siç e keni vënë re, nga data 21 janar deri në 7 janar, duke qenë se masiviteti i protestës së studentëve është ulur për shkak sepse sigurisht kanë marrë lejet për të lejen për të shkuar në shtëpi dhe është më se e mirë kuptueshëm sepse pikërisht për këto neve jemi ngritur në protest për kushtet e vështira në konvikte dhe prandaj ata po çfarë do të bëni?
ne gjatë deri në datën 7 janar, siç e vini re nga ora 10 deri në 12, ne jemi përpjekur që të japim mesazhet tona në 2 orëshin tonë të protestës, gjithmonë me nga një mesazh ndryshe, deri në datën 7 janar, nëse nuk janë plotësuar qartazit të 9 pikat, atëherë neve do të vazhdojmë protestën po aq masive sa që ka qenë në datën 21 që është lënë. Çfarë nuk gjetët të plotësuar në vendimet e djeshme të qeverisë? Vendimet e miratuara të qeverisë janë shumë subjektive në krahasim me pjesën konkrete që ata kanë realizuar. Disa nga ato ne I kemi patur edhe më përpara. Vendimi I Këshillit të Ministrave ka pas ekzistuar edhe për studentët me aftësi ndryshe dhe kur praktikisht ajo nuk është zbatuar. Pra, e njëjta gjë mund të ndodhi dhe tani. Ka vendim Këshillit të Ministrave, por gjëra konkrete nuk ka që të jetë zbatuar dhe të jetë prerazi që ky vendim do zbatohet. Pra, është shumë evazive. Fakti që ata kanë miratuar disa prej atyre 9 kërkesave, ne mendojmë që jemi në rrugën e drejtë të protestës dhe legjitime për t'i kërkuar. Prisni të shihni të dalin fletore zyrtare apo kërkoni gjëra më konkrete dhe përtej vendimeve të djeshme? Që të kërkojmë gjëra më konkrete, kjo është e prerë qartazi. Patjetër, ne duam të flasim aq konkretisht sa që kemi folur në 9 kërkesat, aq edhe duhet që të na përgjigjet qeveria. Dhe jo të zgjedhë lojën e vet. Ai mund të ketë pjesën strategjisë të tyre. Kanë qenë 8 kërkesa. Një e keni shtuar kërkesa sepse e shtuar ajo ditën e fundit, sepse ne e kishim menduar që ashtu si edhe zoti kryeminist pretendon se ajo ka qenë okay, ishte vendim Këshillit të Ministrave dhe s'kishim se thoshim nuk ekziston, por kur na doli... Për aftësi ndryshe në mos gaboj, për studentët me aftësi ndryshe? Me aftësi ndryshe, po, dhe kur ne na erdhën vetë studentët, na u bashkuan protestë dhe na thonë, shikoni se ju vërtet mendoni që ne e kemi me vendim Këshillit të Ministrave, por praktikisht ne nuk e kemi zbatuar, ne I kemi gjetur borxh ato lekë dhe I kemi paguar. Dhe sigurisht ne e gjejmë legjitime dhe kjo na bën që mos ta besojmë atë miratim që zoti kryeminist ka bërë dje. Sa do dilni prapë në shesh për protestë? Ne jemi duke vazhduar të dalim, sigurisht që presim edhe konfirmimin e të gjithë bashkësisë studentore, të këshillave studentor, që kur të dalin vendimi për mbylljen e protestës e marrin vetëm këshillat studentore ata që e kanë mbajtur gjallë këtë protestë. Kështu që në aq kohë sa ata nuk janë shprehur për ndërprerjen e kësaj gjëje, në datën 7 janar presim po të njëjtin rezultat që kishim deri në datën 21 dhjetor. Çfarë do të bëni me 99 pankartat që po publikoni në ekspozit? Kjo është mënyra më e mirë për t'i folur në gjuhën e vetë zotit kryeminist, duke qenë se është vetë artist. Menduam formën e tij, duke qenë se brenda ka kodin, ka sallën e tij të ekspozitave, neve e dinim që nuk do na jepte atë sallë për të ekspozuam për jashtë, krijuam një ekspozit në open air. Dhe edhe pse e kërkuam në ambient jashtëm, fatkeqësisht nuk na u miratua, po me apo pa lejën e tyre ne realizuam sepse ne nuk shohim asnjë gjë që po shkelim ligjin këtu. Ky numri 99 më kujton atë partinë G99. Nuk kujton asnjë gjë, teori konspirative mund të ketë edhe me numrin 9 edhe shumë gjëra të tjera. Ne nuk jemi të ndarë kategorikisht. 9-ën e quajmë vetë, është nisur nga 9-a dhe 99 nuk e lexojmë 99, po e lexojmë 2 9-a, 9 dhe 9. Të ndarë, nuk është numri atje, sepse fillesa është nisur nga 9-a dhe sigurisht po të mbledhësh në total do dalin 99. Tani, po të marrim bëjmë edhe ca formula matematikore të tjera, do dalin ca formula të tjera dhe prap mundet të thuhet. Por ne, mesazhi jonë është ky. Qytetarët janë të lirë të mendojnë, sigurisht, dhe nuk e kemi asgjë. Faleminderit juve për intervistë. Po vjen. Mirë, Ornela, shkëputemi bashkë, ishim në lidhje të drejtë për drejtë nga para kryeministrisë me Ornela Jotin për të na njohur me të tjera detaje të kësaj ekspozite memesh që një grup studentesh kanë organizuar pikërisht para kryeministrisë për të ironizuar edhe atë paket të miratuar nga qeveria pikërisht për studentët. Ligji për arsimin e lartë nuk do të ndryshojë, ndërkohë që qeveria ka nisur plotësimin e disa prej kërkesave të studentëve. Pas mbledhjes së qeverisë ditën e djeshme, kryeministri Rama u tha gazetarëve se pikat janë të realizueshme pa nevojën e ndryshimit të buxhetit apo ligjit për arsimin e lartë. Nëse protestat do të vijojnë edhe pas janarit, kryeministri është I përgatitur, ai ka një plan B. Ndjekim Marcela Karapa. Përpara se të marrë pushimet e fundvitit, qeveria ka bërë gati dhuratat për studentët. Vetë shefi ekzekutivit, Edi Rama, përgjatë kësaj të mërkure ka bërë publike vendimet e marra në mbledhje, ndërkohë që thotë se janë përtej pritshmërive. Fal edhe dialogut të nisur me shumë vështirësi, të tjera gjëra
janë shtuar dhe faktikisht paketa jonë për universitetin do të jetë një paket 8+. Por sa do t'jenë tarifat që do paguaj një student nga janari e më pas? Edhe ata me 4 dhe me 5 nuk do të paguajnë, por do të paguaj buxheti i shtetit për ta. 50% tarifët të regjistrimit. Do t'jetë një fond i cili do të subvencionoj tarifat e studentëve i marrë nga ministritë të tjera, nga fondet të tjera, apo është brenda Ministrisë së Arsimit? Nuk ka nevojë për ndryshime në buxhet. Vendimi i Këshillit të Ministrave del në bazë të ligjit të buxhetit. A dy CNN pyeti kryeministrin Edi Rama për mundësinë e vijimit të protestës. A ka ai një plan B? Planim është shumë i qartë. Unë do të udhëheq protestën e studentëve. Ju mund të qeshni, por shumë shpejt do shikoni që do ta kap dhe protestën siç kam kapur gjithë të tjerët. Për Kreun Demokrat Lulzim Basha, paketa për studentët e Ramës është një mashtrim, e vetmja zgjidhje, ka deklaruar ai, është anullimi i ligjit për arsimin e lartë dhe rritja e buxhetit për universitetet. Për të mbështetur studentët në vështirësi ekonomike dhe për investime në infrastrukturën konviktore, sipas demokratëve duhen plot 74 milion lekë shtesë në buxhet. Ndjekim Klementina Cenkollarin. Por Partinë Demokratike, paketa e propozuar nga qeveria për studentët është një mashtrim që kryeministri e ka ndërmarrë nën panik. Ai nuk ka asnjë plan dhe asnjë vullnet për të realizuar asnjë nga kërkesat e studentëve. Rrugdalja sipas kryedemokratit Lulzim Basha është anulimi i ligjit për arsimin e lartë dhe artimi i tij nga e para përmes konsultave me pedagog dhe student. Hapi i dytë është dyfishimi i buxhetit për arsimin e lartë. Aktualisht kjo do të thotë një vlerë prej afro 74 milion dollar më shumë se sa ato që janë planifikuar për të subvencionuar tarifat e studentëve dhe për të mbështetur pra përmes subvencionit social ata studentë, familjet e cilëve nuk kanë asnjë mundësi ekonomike të paguajnë as shumën më të vogël për jetesën e tyre. Efekti total është 38 milion dollar. 37 milionët e mbetura sipas kryedemokratit duhet të shkojnë në mbështetje të studentëve, të familjeve në nevojë dhe për investime në infrastrukturë. Kuleta qeveritare sipas Bashës i ka këto para, por kryeministri ka vendosur t'i shpenzojë në drejtime të tjera. Buxheti 2019-s i ka këto mundësi. Por Edi Rama këto para nuk do t'i çojë për studentët. Nuk do t'i çojë për universitetet, do t'i çojë për po e përsëris 18 milion dollar shpenzime luksi qeveritar. 21 milion dollar më shumë shpenzime operative, më shumë naftë, më shumë karburant. Kryedemokrati paralajmëroi se gjithë paketa e propozuar nga opozita do të konsultohet vitin e ardhshëm me grupet e interesit. Është vrarë në një atentat një 17 vjeçare në zonën e Laprakës, nga të shtënë atë mbeti i plagosur edhe një 23 vjeçar me të cilin e mitur ndodhej në makinë. Policia ka identifikuar dhe ka shpallur në kërkim autorin. Një ditë pas ngjarjes së rëndë të ndodhur në Laprak, policia ka ushtruar kontrollet e imta në zonën e ish-parkut të autobusëve për të identifikuar dhe gjetur autorin e dëshuar i cili qelloi mbi 4 herë në drejtim të të rinjve. Për sa i përket ngjarjes, një ditë më parë Griselda Gjikola i humbi jetën tragjikisht, ndërsa 23 vjeçari Erion Bengo ka mbetur i plagosur por jashtë rrezikut për jetën. Për sa i përket të dyshuarit, policia ka ushtruar mbrëmjen e djeshme kontrolle në zonën e ish-parkut të autobusëve, një zonë e cila nuk ndodhet shumë larg Laprakës, pasi efektivët dyshonin se i riu, të paktën nga informacionet në fundit, bëhet fjalë për një 19 vjeçar me origjinë nga Puka, por që jetonte në zonën e ish-parkut të autobusëve. Për sa i përket dinamikës së ngjarjes, mund të themi se 17 vjeçaria Griselda Gjikola i së bashku me Erion Bengën qëndronin në këtë lokal prapa krave tonë, pasi ka ndenjur disa minuta aty, këtu dyshohet se edhe nisi konflikti pra mes 23 vjeçarit Benga dhe 2 personave tjerë të cilët kanë qëndronin në të njëjtin lokal. Konflikti është për motive dobta, ndërkohë që Benga së bashku me Gjikola janë çuar nga lokali dhe kanë mbritur në automjetin e tyre. Sapo ata janë futur në automjet,
Dy personat të cilët ndodheshin në lokal janë afruar dhe njëri prej tyre ka qelluar të paktën 4 herë me pistolet. Në këtë moment, 23 vjeçari Erion Benga, i cili mbeti i plagosur në shpatull, ka mundur të largohet, por nga të shtënat e armës, të cilët kanë qenë të vazhdueshme, në krahun e pasëm të pasagjerit, njëri prej plumbave ka kapur dhe 17 vjeçare Griselda Gjikolaj, e cila mbeti e vdekur në vend. Paktën këto janë informacionet dhe rindërtimi i skenës ngjarjes nga hetuesit e policisë. Gjatë këtij viti janë regjistruar 232 raste personash të larguar nga banesat, ndërsa fenomeni po përhapet edhe te të miturit. Në një vit nga shtëpit kanë ikur 81 fëmijë. Kryeqyteti regjistron edhe numrin më të lartë të fëmijëve të larguar nga banesa. Vetëm përgjatë një viti, 232 persona janë larguar me dëshirë nga shtëpitë e tyre, ndërsa për policinë është dashur 24 deri në 48 orë për t'i gjetur. Ndonse në më të shumtën e rasteve personat rikthehen pranë familjeve të tyre, ajo çka mbetet shqetësues është fakti se ai po gjen zgjerim tek të miturit. Nga janari e deri më sot nga banesa janë larguar 81 fëmijë. Sipas statistikave të nxjerra nga komunikatat zyrtare të policisë, numri është mjaft i lartë dhe pothuajse në të gjitha kallëzimet e bëra nga prindrit, ata nuk kanë dieni se pse të vegjëlit e tyre largohen. Ikja nga shtëpitë prek thuajse të gjithë qytetet e Shqipërisë. Sipas shifrave zyrtare, fëmijët janë të moshave 17 deri në 12 vjeç, ndërsa numri më i lartë i largimeve raportohet në Tiranë dhe Elbasan, por dhe qytetet kryesore të mëdha. Vetëm përgjatë një jave në kryeqytet nga shtëpitë u larguan 2 binjake për t'u gjetur 2 ditë më pas nga forcat e policisë në zonën e Kamzës, teksa bënin xhiro me biçikletat e bashkisë. Po nga e njëjta zonë, ajo e Kodrës së Priftit, u largua dhe motra 16 vjeçare, e cila për të takuar mikun e saj, mori me vete dhe vëllain 7 vjeçar. Kjo vuri në alarm prindrit që lajmëruan forcat e policisë. Të miturit u gjetën pas 24 orësh. Pasmarrjes në pyetje edhe në prani të psikologëve, si binjake 13 vjeçare, por dhe motor e vëlla thanë se u larguan me dëshirë. Për këtë policia nuk pranoi të prononcojë, por sipas saj në të gjitha rastet fëmijët janë gjetur dhe rikthyer pranë familjeve të tyre. Psikologët komentojnë sjelljet e adoleshentëve dhe rebelimet e tyre deri në largimin nga banesa. Sipas specialistëve, këto forma revolte vijnë për shkak të pakënaqësive, të mosplotësimit të dëshirave dhe refuzimeve për lidhjet e tyre dashurore. Shpërthime të moshës dhe revoltë ndaj prindërve për pakënaqësi të ndryshme. Kështu i cilësojnë psikologët largimet e adoleshentëve me dëshirë nga shtëpia. Është një fenomen që po njerritje dhe jo vetëm në Shqipëri. Kjo formë rebelimi, tregon psikologja Gej Sindoja, ndodh tek të dyja gjinit. Gjatë marrjes në pyetje në polici në prani të psikologut, adoleshentët trofejnë shkaqjet e largimit, ku thuajse të gjitha bëhen për të ndëshkuar prindrit, për dëshira të paplotësuara ndaj tyre, apo dhe lidhje dashurie që refuzohen nga familja. Janë lidhjet shpirtërore tek femrat dhe ndoshta gamën më të gjerë të arsyeve. Ndërsa për meshkujt do fokusohesh më shumë te ana ekonomike. Ne hasim që adoleshentët shohin njëri tjetrin dhe kanë qoftë tek veshjet, qoftë tek aparatet e tyre telefonike, kanë nga më të ndryshmet. Dhe duke mos pasur të paktën në ambientet e tyre sociale që frekuentojnë më shumë një barazi, dhe zgjedhin që të largohen nga familja për t'u dhënë një formë dëshkimi dhe për të rritur vëmendjen që mua më duhen ndoshta këto gjëra, apo jam dhe unë këtu. Stuita adoleshentëve janë të paparashikueshme, edhe pse mund të ketë një pendes dhe keqardhje ndaj prindërve, to sjellje mund të përsëriten, pasi e konsiderojnë kauzën e tyre më të rëndësishme. Por a ka një recetë se si duhet të sillen prindrit për të shmangur sjellje të tilla nga fëmijët adoleshent? Prindrit duhet të shmangin pak atë pozicionin e tyre autoritar dhe të bëjnë pak më tolerant, më pranues dhe t'u qëndrojnë më afër fëmijëve të tyre. Duhet të kuptojë dhe vetë adoleshenti që ka limite, ka gjëra që mund të bëhen dhe ka gjëra që nuk mund të bëhen. Edhe toleranca nuk duhet të jetë pa kufi. Dëshkimi njihet në psikologji, por njihet edhe si një lloj metode që nuk jep shumë rezultat. Psikologët rekomandojnë adoleshentët të jenë më të hapur me prindrit, ndërsa këta të fundit të tregojnë më shumë vëmendje dhe përkushtim ndaj fëmijëve, dhe se jo çdo dëshirë e plotësuar do të jepte rezultat në marrëdhënien mes tyre.
Vazhdo më tej, Fadil Kasemi rrezikon dënim me burgim të përjetshëm. Prokurori i çështjes ka kërkuar nga gjykata dënimin e tij me burg përjetës si dhe vajtjen e këtij dënimi në një burg të sigurisë së lartë. Kasemi akuzohet për vrasjen me paramendim të ish bashkëshortes së tij gjyqtares Fildez Afizi një vit më parë. Ajo e ekzekutua me një plumb brenda në mjetin e saj. Pas vrasjes, ish bashkëshorti, babai i 2 fëmijëve, është vedorzuar në komisariat duke pranuar autorsinë e krimit. Gjatë shqyrtimit gjyqësor, ai nuk ka pranuar se ka vrar me paramendim ish bashkëshorten. Prej kohësh çifti ishte divorcuar dhe gjyqtarja mbante 2 fëmijë. Të ndërkohë, pritet që gjykata të japë vendimin pasi të dëgjojë edhe fjalën e fundit të mbrojtjes. E pra të bëhet fjalë për procesin gjyqësor ndaj Fadil Kasemit, nga ana e prokurorisë është kërkuar dënimi i tij me burgim të përjetshëm, e po ashtu që ky dënim të ekzekutohet në një burg të sigurisë së lartë. Kujtojmë edhe një herë se Kasemi një vit më parë ekzekutoi me armë zjarri ish bashkëshorten gjyqtaren Fildez Afizi. Ngjarja ndodhi në zonën e Xhamllikut në kryeqytet. Ish gjyqtarja u vra, u ekzekutua nga ish bashkëshorti brenda mjetit të saj. Atëherë ne kemi në një lidhje të drejtë për drejtë kolegen Anduena Labani, e cila aktualisht ndodhet pranë gjykatës së krimeve të rënda. Atëherë Anduena, për sa i përket kësaj ngjarjeje, kujtojmë që i mbar opinioni publik u trondit nga ajo çka ndodhi në zonën e Xhamllikut në kryeqytet një vit më parë. Ndërkohë prokuroria sot kërkon burgim të përjetshëm për Kasemin. Më shumë se 50 seanca. Procesi gjyqësor tashmë e ka mbyllur shqyrtimin. Diku në fillim të janarit pritet që gjykata të shprehet me vendim. Dua të kujtoj këtu që me ndryshimet e fundit në kodin e procedurës penale, të gjitha vrasjet brenda familjes, të gjitha vrasjet ndaj grave nuk pranojnë gjykimin e shkurtuar, çka do të thotë që në rastin konkret i pandeuri Fidel Kasemi, i cili e ka pranuar autorsinë e këtij krimi, nuk ka përfituar dhe nuk do të përfitonte dot nga burgimi i përjetshëm, pra nga masa ekstreme e dënimit. Në fakt seanca është zhvilluar brenda pak minutash, konkluzionet përfundimtare të prokurorit kanë qenë të përmbledhura shkurtimisht, ndërkohë që gjykata e ka dhënë kohë mbrojtjes deri në fillim të janarit për të dhënë konkluzionet përfundimtare derisa të jepet vendimi. Në fakt Fildez Afizi, gjyqtarja, ka marrë vëmendjen jo vetëm të opinionit publik për sa i përket ngjarjes së rëndë e cila ndodhi në mes të ditës në një nga rrugët më të frekuentuara në Tiranë, por mori edhe vëmendjen e trupit diplomatik. Mbaj mend këtu që edhe për opinionin publik, në fillim të janarit të vitit të shkuar ka qenë ambasadori amerikan Lu, i cili ka përmendur vrasjen e gjyqtares si një rast të paprecedent, duke kërkuar nga gjyqësori dënime ekstreme për njerëzit të cilët guxojnë dhe ngren armën, pavarësisht se Fildez Afizi kishte probleme me ish bashkëshortin e saj, duke kërkuar kështu edhe mbrojtjen, por në këtë rast u bë dhe një thirrje për të gjithë urdhrat e gjykatave të cilat nuk ekzekutohen dhe policia nuk mbron gratë e dhënuara sistematikisht nga ish bashkëshortët apo nga bashkëshortët. Është hapur një tjetër proces i cili duket se për të pandeurin do të jetë një betejë shumë e vështirë mbrojtje, pasi avokati i tij ka deklaruar që në fillim që mbrojtja e tij konsiston vetëm në një alibi. Vrasja ka qenë momentale dhe nuk ka qenë as pak e paramenduar. Do presim fillimin e janarit për të mësuar se cili do të jetë verdikti i gjykatës, ndërkohë që Fidel Kasemi do të rezultojë një person me precedent të rrezikshëm duke vuajtur dënimin pse jo në një burg të sigurisë lartë, siç e ka kërkuar dhe ka pretenduar dhe prokurori i çështjes. Mirë, ne ishim me Anduena Labani në këtë lidhje të drejtë për drejtë, pra gjatë muajit janar qeveria do të shprehë për sa i përket masës dënimit për Fadil Kasemin. Qeveria ka rritur me 2.000 lek pagën minimale, duke çuar atë në 26.000 lek në muaj. Ky nivel page është i detyrueshëm për të zbatuar nga të gjithë punëdhënësit. Qeveria vendos të rrisë me 2.000 lek pagën minimale. Sipas vendimit të Këshillit të Ministrave, paga bruto minimale tashmë do të jetë 26.000 lek në muaj. Vendimi vjen një vit e gjysmë pas rritjes në nivelin e 24.000 lekëve. Aso kohë, përfaqësuesit e sindikatave kërkonin pikërisht të arrijej niveli 26.000 lekëve.
Rritja pritet të ketë një efekt të menjëhershëm në të ardhurat e shtetit, që do të përfitojë nga rritja e pagesës së kontributeve. Vendimi i qeverisë pritet të kundërshtohet nga biznesi prodhues dhe veçanërisht fasonët, që i kanë të punësuarit me paga minimale. Punëtor të ri nuk do marrësh më, investime në teknologji nuk do bësh më dhe do shohësh një perspektivë për një biznes tjetër. Po që normalisht nuk është fasoni ky biznes me kaq risk. Kontributet e sigurimeve shoqërore që tani do të përllogëriten mbi pagën minimale 26.000 lekë do të paguhen si nga biznesi, ashtu edhe nga i punësuari. Shqipëria është vendi i dytë me pagën minimale më të ulët në rajon, ne lëm pas vetëm Kosovën, e cila ka një nivel të pagës minimale 170 euro në muaj. E konvertuar me kursin aktual të Bankës së Shqipërisë, vendi ynë ka pagën minimale në nivelin e 213 eurove. Ashtu siç duket edhe nga grafiku që shohim, të gjitha vendet e tjera fqinje kanë një pagë minimale shumë më të lartë, ku kryeson Greqia me 684 euro në muaj. Konsumi i energjisë elektrike është rritur ndjeshëm në shkallë vendi në këto ditë festash. Operatori shpërndarjes së energjisë elektrike njofton se kjo është bërë shkak për defekte të ndryshme në rrjet kombinuar edhe me motin e keq të disa ditëve më parë. Një situatë e tillë ka detyruar OSHE-n që të kalojë në gatishmëri dhe të ngrejë grupe pune, duke bërë edhe një plan masash për të garantuar furnizimin pa ndërprerje me energji elektrike. OSHE ka angazhuar në terren rreth 1500 punonjës nga 11 drejtoritë rajonale të saj, ka publikuar hartat dhe numrat e emergjencës, si dhe ka siguruar bazën materiale për riparimin e çdo avarie të mundshme. Vijojmë me informacione nga bota pas testimit të armës së strategjike, e cila sipas mediave ruse mund të kalojë 20 herë shpejtësinë e zërit. Presidenti Vladimir Putin ka njoftuar se sistemi i ri hipersonik do të nisë funksionin në vitin 2019. Sipas së kreut të Kremlinit, arma është e pacënueshme dhe do të garantojë mbrojtjen e popullit rus. Sistemi i ri hipersonik i Rusisë, i cili sipas presidentit Vladimir Putin është i pacënueshëm nga mbrojtja amerikane, do të nisë funksionin në vitin 2019. Njoftimi erdhi pas testimit të armës së re hipersonike ditën e mërkurë. Arma shkatërruese mund t'i japë Rusisë supermacinë ushtarake dhe me gjas të rrezikojë gjysmën e planetit. Rusia është vendi i parë në botë që mbështetet në një lloj të ri arme strategjike që do të garantojë sigurinë e shtetit dhe popullit tonë në dekadat që do të pasojnë. Për agjensinë e lajmeve i Tartas, numri 1 i Kremlinit tha se kjo ishte dhurata më e bukur për vitin e ri. Sistemi hipersonik Avangard u testua në bazën ushtarake Dombarovski në jug-perëndim të Rusisë. Sipas raportimeve në mediat ruse, Avangard ka një rrezë ndërkontinentale dhe mundësinë për të fluturuar 20 herë më shpejt se shpejtësia e zërit. Ndërsa i afrohet shënjestrës së saj, raketa mund të rregullojë si lartësinë, ashtu edhe drejtimin përmes testatave të manovrueshme që i mundësojnë shmangjen e sistemeve mbrojtëse dhe shumicës e interceptorëve. Do të jetë praktikisht e pacënueshme, tha presidenti Putin në muajin mars gjatë një fjalimi në parlamentin rus. Nga Pentagoni nuk ka ende një reagim, por më herët zyrtarët amerikanë janë shprehur skeptik mbi funksionalitetin e sistemit. Presidenti amerikan Trump i ka falenderuar trupat amerikane në Irak për ndihmën që kanë dhënë në mundjen e ISIS. Në vizitën e panjoftuar në bazën ushtarake të Al-Assad në Bagdad, kreu i Shtëpisë së Bardhë tha se Shtetet e Bashkuara nuk do të tërhiqen nga Iraku. Presidenti amerikan Donald Trump dhe zonja e parë Melania zhvilluan një vizitë të palajmëruar në një bazë ushtarake amerikane në Irak. Shtëpia e Bardhë bëri të ditur se çifti presidencial kishte mbërritur në bazën e Al-Assad në perëndim të kryeqytetit Bagdad mbrëmjen e Krishtlindjeve. Në vizitën e tij të parë në rajon, Trump u prit me ovacione nga ushtarët. Ai tha se qëllimi i vizitës ishte të falenderonte personalisht trupat për ndihmën e dhënë në mundjen e ISIS. Arsyeja tjetër që më solli këtu sot është të falenderoj çdo pjesëtar për eliminimin e kalifatit territorial të ISIS në Irak dhe Siri. 2 vite më parë kur u bëra president, Shteti Islamik ishte një grup shumë dominues. Sot nuk është më kështu. Kemi bërë një punë shumë të mirë. They were a very dominant group. They were very dominant.
Numri 1 i Washingtonit tha se Shtetet e Bashkuara nuk kishin në plan të tërhiqeshin nga Iraku. Amerika numëron rreth 5.000 trupa në Irak, të cilat mbështesin forcat qeveritare në luftën kundër asaj që ka mbetur nga Shteti Islamik. Vizita e mbajtur e fshet me mjaft kujdes vjen ndërkohë që qeveria federale amerikane është në mbyllje të pjesshme. Ajo zhvillohet gjithashtu më pak se një javë pasi Trump njoftoi planet për tërheqjen e trupave nga Siria, duke zemëruar madje disa nga aleatët e tij më të vendosur politik. Autoritetet indoneziane kanë rritur nivelin e alarmit për vulkanin Anak Krakatau pas disa shpërthimesh. Të gjitha fluturimet janë devijuar dhe është përcaktuar një zonë ndaluar prej 5 kilometrash. Agjencia e Menaxhimit të Katastrofave në Indonezi tha se alarmi ishte rritur nga niveli 2 në të tretin për shkak të aktivitetit të shtuar vulkanik. Ndërsa Agjencia e Kontrollit të Trafikut Ajror ka njoftuar pezullimin e të gjitha fluturimeve për shkak të hirit vulkanik. Aktiviteti Anak Krakatau ka shkaktuar të shtunën tsunamin shkatrues në ishujt e Sumatrës dhe Javës që la të vdekur të paktën 430 persona. Ne kaluam të informacionet sportive. Interi ka dhënë fund serisë prej 4 fitoresh radhazit të Napolit, duke i mundur në San Siro me rezultate 1-0. Martinez ishte heroi zikaltërve në minutën e 91, i cili i dhuroi skuadrës 3 pikë tepër të rëndësishme për klasifikimin. Napoli ndërkohë nuk mundi të shfrytëzojë ndalesën e Juventusit përballë Atalantës për t'u afruar kreut. Zonja e vjetër nuk mundi të shkojë më tepër se një barazim 2-2, madje për të dalë me pikë nga Bergamo u desh aktivizimi i Ronaldos, i cili shënoi edhe golin e barazimit. Në takimet e tjera kanë fituar Lazio dhe Roma, ndërsa Milan nuk arrin të fitojë ndaj Frozinones dhe pas këtij takimi numëron vetëm 3 pikë në 4 ndeshjet e fundit. Shqipëria është ndalesa e radhës në turin botror me biçikletë. Jackie Chan, ciklisti nga Tajvani, nisi këtë udhëtim në vitin 2015 dhe pret që të kthehet në shtëpi pas 3 vitesh të tjerë. Përmes aventurës së tij, ai kërkon që të përcjell njerëzve mesazhin për të ndjekur ëndrat e tyre. Gjiroja e botës me biçikletën e tij është ëndra e madhe e Jackie Chan, një inxhinieri elektrik nga Tajvani që prej 3 vitesh e gjysmë shëtit globin. Jackie mbërriti mbrëmjen e Krishtlindjeve në Shqipëri, pasi kishte vizituar më parë Malin e Zi dhe Kroacinë. Atë e takojmë tek parku Rinia, ku kishte kaluar natën në çadër. Ai gëzohet kur mëson se ndërtesa pas krave të tij merr emrin nga vendlindja. Ndoshta jam tajvanezi i parë që bën kamping tek Tajvani, ndaj është shumë për të qeshur. Fjetja është problemi më i madh për Jackin. Ai përdor disa aplikacione për të gjetur vendas që ofrojnë akomodim në qytetet që viziton, por jo gjithmonë dikush është i gatshëm të hap derën. Por pavarësisht vështirësive, Jackie gjen forcë tek miqtë e tij dhe familja, me të cilët kontakton përmes internetit. Shpresoj që mund të frymëzoj të rinj që të shtyhen të realizojnë ëndrat. Unë nuk jam ciklist profesionist, nuk jam atlet, nuk jam i pasur, nuk kam ndonjë familje me emër, por përpiqem që të realizoj ëndrat e mia. Nëse mund t'ja dal unë, atëherë mendoj se edhe ju mund t'ja dilni. Ciklisti nga Tajvani krenohet me artikujt që shkruajnë për të në mediat lokale. Shumë njerëz e quajnë atë të marr, por shumica e përgëzojnë për nismën e tij. Edhe pse ka kaluar vetëm pak kohë në kryeqytet, atij pëlqen shumë Tirana, ngjyrat e qytetit dhe mikpritja e njerëzve. Çdo ditë ai përshkon rreth 100 kilometra, ndërsa tërheq nga pas mbi 100 kg plaçka. Këtu mbaj batanijet kur bën ftohtë, këtu kam disa rroba, laptopin dhe pajisje të tjera elektronike, ndërsa këtu në fillim kam çadrën dhe thesin e kampingut. Ata e pret një rrugë gjatë, por është i lumtur që ka hyrë në listën e aventurierëve që kanë ndërmarrë një udhëtim të tillë. Jackie Chan e nisi aventurën e tij nga Alaska në vitin 2016 dhe shpreson të mbërrijë në shtëpi në vitin 2021. Ne kemi ardhur në fund të këtij edicioni, edhe një herë ju kujtojmë titujt kryesor. Paketa e qeverisë nuk bind studentët, mblidhen para kryeministrisë, ironizojnë nëpërmjet memeve deklaratat e kryeministrit Rama. Ekzekutoi ish bashkëshorte një vit më parë gjyqtaren Fildes Hafizi, prokuroria kërkon burg për jetë për Fadil Kasemin.
Vritet në një atentat një 17 vjeçare në zonën e Laprakës, nga të shtënat mbeti i plagosur dhe një 23 vjeçar, me të cilin e mitura gjendej në makinë. Policia identifikon dhe shpall në kërkim autorin. Presidenti Trump po deklaron nga Bagdadi se Shtetet e Bashkuara nuk do të tërheqin trupat nga Iraku. Çifti presidencial vizitoi bazën ushtarake amerikane në Irak mbrëmjen e Krishtlindjes. Pas testimit me sukses të armës hipersonike, presidenti Vladimir Putin tha se sistemi i ri i mbrojtjes ruse do të nisë funksioni në vitin 2019. Kreu i Kremlinit e cilësoi armën si dhuratën më të bukur për vitin e ri. Inter mund Napoli në javën e 18 të Serie A, skuadra Ancelottit nuk përfiton nga ndalesa e Juventusit. Për zhvillimet më të fundit, mos harroni të klikoni në faqen tonë të internetit a2news.com. Rikthehemi bashkë në orën 14.